Elton, të përshëndes, ka një investim të ri, një investim iniciuar nga Bashkia e Vlorës për të dhënë akoma më shumë vëmendje sporteve në qytetin bregdetar. Mund të flasim pak më tepër për pjesën e investimit, çfarë do të thotë, çfarë do të ndërtohet më konkretisht dhe sa do të jetë ky investim? E kemi të bëjmë me rekonstruksionin e palestrës së qytetit të Vlorës, është një palestrë e cila mund të quhet multifunksionale, jo vetëm për lojrat me dorë, por qëllimi kryesor ka pikërisht tek këto të fundit. Ka dy sala kryesisht për zhvillimin e lojrave me dorë, qoftë basketbollit, voleybollit, por edhe ambientet tjera të cilat do të shërbejnë edhe për sportistët e tjerë të klubit shumë sportësh flamurtari. Është një palestrë ndërtuar para viteve 90, por që kishte një investime të vogla dhe jo një investim nëse mund të themi, por rekonstruksion të rëndësishëm si ai që është parashikuar të nis tashmë në vlerën e rreth 16 milion lekëve të reja dhe pritet shpunimet të përfundojnë brenda 6 muajve. Normalisht do t'i hapë mundësi ekipeve të lojrave me dorë të klubit të sportit flamurtari të zhvillojnë jo vetëm stërvitje, por edhe ndeshje atje dhe kryesisht ekipeve të rinjve, por pse jo edhe për të masivizuar të rinjtë dhe për të bërë pjesë e sporteve të ndryshme në qytetin e Vlorës, duke përdorur pikërisht këtë palestër. Është janë dy fusha siç e thash pak Fabiola që janë me parket dhe do të jenë pikërisht sërish ashtu, fusha voleybolli dhe basketbolli brenda këtyre ambienteve të palestrës së qytetit dhe kjo realizohet nëse mund të themi kështu edhe në kuadër të asaj që Vlora tashmë siç dihet është qyteti evropian i sportit për vitin 2024 dhe një vëmendje kanë edhe investime të tilla. Në fakt ishte një problematik nëse mund të themi kështu kryesisht për ekipet të rejave, të rinjve, por edhe për fëmijët e Vlorës, por pse jo edhe për ekipet e tjera, për gjetur mundësi për të stërvitur të përdorur kryesisht pallatin e sportit, ndërsa tashmë me këtë investim që do të kryhet në palestrën e qytetit, do të kenë mundësinë që stërvitjet e tyre, por jo vetëm ashtu siç thash më parë, edhe ndeshjet të zhvillojnë pse jo edhe në palestrën e qytetit ku fusha do të jenë të dyja funksionale. Ndërkohë, ka edhe një deklaratë, le të themi, të shkëputur nga ajo çfarë vetë kryetari i bashkisë Elton Darda ka deklaruar sa dredha ndjes sa i takon këtij investimi. Ndjekim. Investimi. Ka pasur shumë probleme, duke filluar që nga parketi, por patjetër edhe nga pjesa e brendshme e palestrave. Janë dy palestra në fakt që do të rikonstruktohen. Është palestra e basketbolit dhe këtu jemi të palestra e voleybolit. Do të bjetë komplet parketi i ri. Koha e punime parashikohet të jetë 6 muaj. Shpresojmë që punat të ecin mbar. Megjithse supervizoja sa më tha pak më parë që ne do të vazhdojmë me një ritëm pak më të shpejt, sepse edhe dita është zgjatur, fati jon ky. Nuk do të jetë çudia apo surprizë nëse punimet do të mbarojnë më shpejt. Gjithsesi do të qëndrojmë në kokë, që jo vetëm të mbarojmë shpejt punimet, por jemi shumë të fokusuar te cilësia. Ta cilësia mbetet ajo lufta jonë e përditshme. E dham një shembull me rrugën Alidemi në fakt pak vjet më parë, patëm edhe një reaksion negativ, po flasim nga mediat apo nga rrjetet sociale, pse u skarifikua nga e para rruga pasi ishte shtruar, po pam që nuk është cilësia që ne donim. Pra, tani që u bë është bërë tamam, të gjithë janë të kënaqur, ne si bashki, patjetër dhe kompania, por për më tepër komuniteti, komuniteti që jeton atë zonë. Kjo palestër në fakt na vlen shumë sepse jemi edhe në kuadër të Vlorës si qyteti evropian i sportit të vitin 2024 dhe është shumë e rëndësishme që ne të kemi edhe palestra me ambiente të brendshme, siç duhet, sepse duam ta promovojmë sportin në këtë qytet, siç edhe ka traditë dhe vlerë flamurtarja po Vlora. Mirë, ishte kjo një pjesë e deklaratës së vet kryetarit bashkisë së Vlorës Ermal Dreda. Altonika, nuk e di nëse ke diçka tjetër për të shtuar përpara se të shkëputemi? Jo, mund të themi që e rëndësishme është që duke patë parasysh afatet që thuhet për 6 muaj, të paktën shpresojmë që me sezonin e ri sportiv që nis në shtator tetor dhe palestra të jetë gati dhe të shërbejë sa mirë ekipeve. Shpresoj. Të falenderoj për të raportim të drejtë për drejtë. Falenderoj ty.